بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تجيث الأفديد فلندريمة ينبتن بر الله سبحانه وتعالى. Zotin tonë falenderojmë, prej tij falje dhe udhëzime kërkojmë, ndërsa salavatet dhe selamet për shëndetjet më të begata me pejgamberin tonë të dashur Muhammedin alayhi salatu vesselam, shokëve të tij, familjes së tij dhe çdo muslimani i cili e ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, do të vazhdojmë në ciklin dhe vargun që e filluam mbi çështjen e ateizmit dhe ateistave, si plotësimi vargut të cilin e kemi plotësuar mbi emrat dhe cilësitë e Zotit subhanahu wa ta'ala. Kemi përmendur vëllezër në fillimet e këtij vargu se qëllimin nga prezantimi dhe paraqitja e këtyre tematikave është që njeriu të shton besimin, të shton imanin, të shton bindjet në argumentet fetare dhe në argumentet mbi ekzistencën e Zotit subhanahu wa ta'ala. Pra ne nuk diskutojmë për ateizmin në kuptimin që të shohim se çfarë ka tek ta, se ndoshta vallë mund të ketë ndonjë të vërtetë tek ata. Jo, ne kemi bindje se gjithçka përveç Islamit, përveç bindjeve që na kanë ardhur në Kur'an dhe në Sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, janë të kota. Porse si transparencë dhe si domthonë shqyrtim i argumenteve në mënyrë të drejtë, duhet muslimani që t'i prezanton të gjitha gjërat të cilat i kanë paraqit kundërshtarët e atyre argumenteve të cilat i prezanton Kur'ani. Andaj, para se të futemi tek argumentet e ekzistencës së Zotit subhanahu wa ta'ala, të cilat janë shumë, andaj Sheikhul Islam Ibn Taymija thot, argumentet Allahu xhelal xhelalu nuk mund të futen në përkufizim, porse dietarët e muslimanëve janë munduar domosdoshmë shumë prej argumenteve të futen në një rregull, e kështu me radhë kanë vendosur disa prej rregullave të cilat do t'i përmendim me lejen Allahu te bareke ve teala. Por para kësaj vëzhgon shumë rëndësi që t'i përmendim mënyrat e gabuara apo manovrat apo dredhit në argumentim. Çfarë do të thonë kjo vëzhgon? Para se t'i shfaqim argumentet, duhet ta shohim vëzhgon se si funksionon truri edhe mendësia e atij i cili nuk ka argumente dhe dredhon. Dredhon do të thonë përdor hile, përdor mjegullira, përdor interpretime të gabuara, përdor rregulla jo në vendin e duhur, kret kjo vëzë për ta shfaqë se ajo çka ai pretendon është e saktë. Muslimani nga Kur'ani dhe hadithi i pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam e mëson mendjen kritike, mendsinë kritike. Çfarë do të thonë mendsinë kritike? Muslimani ka një mendsi që nuk pranon gjithçka. Nga se është mësuar me lajme të vërteta, është mësu me të argumentuar e rregull. Andaj e shef muslimanin se në çdo rast mundohet me e vendos në kandarën e të vërtetës. Dhe ky kandar është shumë preciz, është shumë i holl, është peshore e cila i mat gjërat edhe më të imta. Andaj muslimani duhet të mëson rregullat që ta ruan besimin e tij. Dhe gjithçka që ka i shfaqet duhet të jetë bazamenti e vërteta dhe nuk duhet të jetë thanci. Pra ne e pranojmë të vërtetën kushdo qoftë që e thotë. Andaj Muhammed alayhi salatu wasalam pranon të vërtetën nga njerëzit më rrnacan këtë botë. Dhe ato janë jehudit. I pranon të vërtetën nga se e vërteta vëllezër është e vërtetë, jo pse e ka thënë ai, po pse ajo e vërtetë në vetveti. Andaj ne do të shohim lejnë Allahu te bareke ve teala rregullat të cilat keq përdoren apo formulimet, frazat e fjalive të cilat duken prej përjashtë se janë argumente dhe fakte, ndërsa në realitet janë domethënë fraza dhe fjali, domthon të bëra në mënyrë të tërthort dhe të dredhuar dhe duket sikur po thot diçka në realitet ai nuk ka ofruar asnjë argument. Shumica e këtyre rregullave zot të keq përdorura apo ajo çka quhet el mughalata, gabim në argumentim, me shumicën për këtyre përlihen ateistat. Shumica e argumentimeve të ateistave i gjeni në këto çka na do t'i flasim me lejnë Allahu te bareke ve teala. Përmendëm vëllezër se argumentimi në mashtrimin argumentim është i shumë dhe s'ka mundësi me e fut në përkufizim. Andaj Allahu xhelal xhelalu në Kur'an disa prej batileve i ka tregu dhe i ka hedh poshtë dhe shumicën nuk i ka lëzue. Por çfarë arsye dhe zërë? Se janë shumë. Andaj Allahu xhelal xhelalu kër e përmen rrugën e drejt në Kur'an e bjen njëjës, dërsa kër e bjen rrugën e
ert edhe të devijuara bjen shumës. Po këto shumës sa janë, dhe zërë janë pak ufi. Sa ka ego ka devijime, sa ka njerëzi ka devijime. Andaj, Kur'ani nuk mirët me densin e devijimeve, por mirët me bazën. Pra, sikur e thjeshtojna, sikur na thotë Allahu Gjellora, por shemë, një grumbull i madh i devijime vim për qëti pusi, e mshel pusi. A e kemi qartë? Andaj, muslimani duhet me mshel pusët ku borojnë devijimet. Dhe jo më morë se qa ka mrejna. Dhe qa ka mrejna, nga se thellësia ka mundësi mu kanë shumë e thellë. Dhe ti humë kote kote. Andaj, kjo është tradita e Kur'anit. Ndërsa tradita e atyre që ka nuk argumentohen me fakte, cilë e avdhezër, është se silin dhe përdorin frazat gabuara, të cilat do të përmej me lejnë e Zotit të bare kjo vëtjare. Përmendëm ligjëratën e kaluar, frazën e par të gabuar, argumentimin e par, apo mashtrimin e argumentim, ajo që ka quat të gdjetarët el musadara al mutlub. El musadara al mutlub. Që do më dhanë el musadara al mutlub? Do më dhanë ofrimi i rezultatit në vend të premisës. Qarë do më dhanë kjo dhe zër? Ofrimi paraqitja e rezultatit në vend të premisës. Për shembull, kur ti dikush ta ka thonë një mesele, një rezultat, një definicion, një përkufizim, një të vërtet të nxjerrur, edhe ti si pyet apo tjetri thot, prej ka e ke nxjerr këta? Pra, cili është argumenti i këtij përfundimi? Cili është fakti me të cilin ti ke dalë në këtë rezultat? Pra kjo është kërkesa. Kërkesa është, cila është mbështetja e këtij rezultati? Cila është mbështetja e këtij rezultati? Çfarë bëhet në mashtrimin e parë në argumentim? Bëhet ofrimi i rezultatit në formë të dredhuar, kinë se ka ofru argumentin. Realisht vetëm e ka sit njëtë në fjali në format tjetër. Për shembol, për shembol e zërë, përmendë disa prej, për shembol prej shembol e që i morë ligjëratin e kaluar, disa prej shembol të tjera janë për shembol kështu. Për ashtrohet pyetja për shembol për një punëtor, apo për njëri të caktuar në një vend të punët të caktuar, edhe parashtrohet pyetja. A është i pastër filan punëtori? A është i ndarshëm filan punëtori? A është i thirur për vendin përkatës filan punëtori? Përgjigja e dredhuar cila është? Është këto. Po, filani është përkatës, është i përkatat atij vendi, pse? Se drejtori e ka caktuar. Për shembull, shpeshar për shembull njerëzit e thonë argument se kjo është çështu, po pimanal ka ardh. Kjo pimanal ka ardh, zot, a është argument? Jo. Pse? Sepse e njëjta pyetje, çysh apo poshtë vlen për nalt. Apo, po kush e ka vënë drejtorin? Po pastaj më lart prap sillen me rreth. Thonë se i xhulisamut e mia, kjo mënyrë e argumentuar, të argumentuarit është deur, rreth. Dhe këtu i nxjerr shumë prej filozofave. Filozofat cilën rreth. Pyetën për një mesele, sillën dhe pështillën vinë të e njëjta, pa ofru argument. Kjo është njëra prej formateve të gabuara. Shembull tjetër. Shembull tjetër. Për shembull, pyetet njeriu për një përfundim, për një mesele. Pse është e vërtet kjo? Apo cili është argumenti i kësaj se është e vërtet? Çfarë thot? Thot, a gënjej unë? Domethënë, kjo është e vërtet. Për shembull, pyetet filan personi, për nga e nxjerrë këtë rezultat. Edhe ai thot, pse unë arrej? Domethënë, mbështetet tek ndjesia e tij që nuk rren, se kjo është e vërtet, ndërsa kjo nuk e realizon dhe nuk e argumenton rezultatin. Ka mundësi mu kanë premisa jote e vërtet dhe ka mundësi e gabuar. Për shembull, ka mundësi mi thonë njeriu, nuk do më thonë se ti je rrenc, po kjo prap nuk është argumentuar. A kemi Charles? Shumë prej njerëzve, na e përmendur gjëratën e kaluar. Ktu bie ateisti, ktu bien i devijuar i prej feve të ndryshme, ktu bien edhe musliman shpesh muhabet. Shpesh kur ngushtohet puna argumenti thot, pse unë apo rreja? A keni dëgjuar këtë format të shprehjes? Thot pse unë nuk po dija, dhe kit kjo vëzë nuk është argument. Ose për shembull mbështetet te stazhi i vet. Apo thot pse më ke pa dhënë hartë rrejt? Kit kjo vëzë nuk është argument. Sikur të kishin çështu argument, kush kishin? Kush kishin? Pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Por pejgamberi alaihi salatu wasalam me gjithë autoritetin e tij, Allahu xhelalu ka zbrit argumente. Dhe e ka kërkuar palën kundërshtare me argumente. Kul hatu burhanakum, sjell në argumentin. Dhe kjo me zërë argumentin, përmendëm se na shpeshar gjejmë njerëz të cilët vazhdimisht thonë, fol me argumente, na dojnë argumente. Tham kjo përsëritje e këtij vargu
dhe këti refreni nuk e ban njerin që e njef argumenti. Jo, ka mund që e gjithë ditë dhe thotë, na flasim me argumenti, i dojnë argumentet, dhe kur t'ja lipsh argumentin, thotë, unë e këmë thonë. Apo thotë, pse na nuk e dina, pse na gabime kena pas, e kështu me ratë. Ana dhe zë përshimu, plot për njëzve përdorin, thotë, unë nuk rej, do më dhonë kjo që ka ta thash, është e vërtet. Kjo nuk është sahi. Apo, anë shembulli më i lartë dhe zë këtu ku është i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E ditë për ditë dhe kemi përmen shpesh këtë rast për ta argumentue. Pejgamberi sa më ka ofru një propozim sahabeve për një mënyrë të marrjes me hurme. Pra rregullimin edhe kujdesin e hurmeve. Nga vitet e shumta që ato kishin vepruar ndryshe. Mirë po ky mendim i pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam ka qenë mendimi i tij personal. Mirë po sahabët e kanë marrë në kallopin e shpalljes. Dhe kur e kanë vepruar atë veprim, hurmet janë prish. Por ja kanë marrë mendimin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe hurmet janë prish. Dhe zë shikoj këtu çfarë pejgamberi nuk e ka përdor premisën çfarë? E vetë se nuk rren, se kjo e vërtet. Çka tha? Kur ardhën sahabët tha një Rasulullah, hurmet u prishën. Çiko vëzë. Dhe këtu shiko, cënohet autoriteti i tij. Mund të dikush më thonë, për shembull, po pse na kallzove ti kështu? Apo ti a nuk kallzon drejta? E kështu më radh. Mi për çka tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, inma huwa ar-ra'i. Kjo ka qenë mendimi im. Dhe se kjo është shumë e sikleshme, por na ajo kanë pejgamber na njerëz që i thonë mi thon dikujt, "Olla, kjo ka mendimi jam." Shumë pijen argumente. Kjo ka mendimi jam, ku më nuse sakt, s'ka na sakt. O kanë pejgamber ka thon kjo mendimi jam. Do të shënoj ka thon. Mirë po, ta dini se nuk rrej për Allah. Pra, fakti që unë jam pejgamber nuk do të mundona me këtë autoritet me ja uqit se atë që ka ju thash parëzit e e vërtet, jo, hurma u prish. Shka këtu filozofik, hurma gjithmonë ndreq, tash u prish. Ja Rasulullah, me propozimin ta nuk prish. Tash që ka mujtë me thanë, ta të ishin në nështru, s'ka dëshim që i në nështru. Por për e mësam, na deshtim në mësue mendësien e qfarë, se e vërteta është jashtë njerit. E vërteta është jashtë njerit. Andaj dhe zërë, Allahu Gjile Gjelalu, dhe është argumentit e shumë ta, do t'i përmeni, vedejnë Allahu të bare kjo e tëra. Pra, shpreja, unë nuk gënjej, kjo e vërtet, nuk qëndron. Plot për njëzve, këta e përdore. Plot për njëzve, dhe kjo zakonisht përdore, vezër ku, kur autoriteti folës, kur folë që është autoritet më i lartë se aj, që është më poshtë. Por shimë prindi, i thëtë e vladit, une, po të reja, e tash këtu ngushtohet e vladit, sa e autoritet më i lartë, në aspektin babir. Mirë, po kjo nuk e ndrejsh meselën. Po i thuhet ti e bab, ti nuk rren, po çu e ke gabim. Do shta nuk e sinon rrenën. Ata do Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sicili që jep përfundime të gabuara në fe, edhe nëse nuk e sinon rrenën, ai e ka dhënë rren. Shikova se kjo është shumë e rrezikshme. Sicili që ka jep një fetva, një përfundim në fenë e Zotit. Edhe nëse nuk doaj me rrejt, po neve na del çka vjen gabim. Kjo rren. Andaj Aisha radiallahu anha, shpesh kër i vinin disa fetfa për sahabeve, të gabuara, qka thonë të, këdhe be fulan, ka rrejt filani. Dhe këtu vëzër shpesh për njëzë nuk e kuptojnë qysh Aisha ka thonë për të tjerë sahabe, ka rrejt. Po këtu nuk e ka pasë për qëllim rrejnën, sa ja rrënacak. Jo, pra, filani ja ka huq meselës, so që shtu meselja. Kjo vëzër shumë e rëndësi, shumë është me rëndësi. Kjo është njëra prej e shembeve. Gjithashtu për shembe ka shumë vëzër. Sa për shembe, ju mund të cilë në shembe sa të dush në i dhënjen e rezultatit në vend të argumentit, dhënjen e përfundimit në vend të argumentit. Për shembe, njëra prej debatëve që bëhet bashkohore, për shembe, a lejohet njeriu nëse është për shembe në prag të vdekjes edhe as nuk qohet edhe e zënë në shtrat spital, sikur që ka qenë vaktin e koronas, por kjo ju ndodh shumë për njerëz që thotë, për shembull, kanë vdekje, çka quhen vdekje klinike. Ai ende punon, është i humbur, është i alivanost, nuk ka kthjellje dhe 99% nuk qohet. Tani këtu është një debat shumë i nxehtë në mesin e mjekëve dhe njerëzve, për shembull, ajo që quhet vrasja e mëshirshme. Vrasja e mëshirshme. Çfarë do të thonë vrasja e mëshirshme? Vrasja e mëshirshme do të thonë me i dhan. Do të thonë medikamente të caktuara, të cilat domodin me qetësi e mbysin. Sa ja ashtu ashtu ka me dek, po ka mundësi e zën shtratin 10 vjet. A është kjo e moralshme apo jo?
Si ka mundësi këtu vetëm u bë dallaver? Sa për shembull, nuk kemi duke të sqaruar a ban a nuk ban. Për shembull, thuhet kështu. I smudi është u hek. Hekja, pra shqetësimi i këtij njeriu është e dëmshme. Pra njeriu për shembull ka kancer. Allahu na ruaj dhe i shëroft të smurit të muslimanëve. Është i smudë dhe kanceri shkakton dhimbta. Tani njëra prej mundësive cila është me përdoraj gjërat të caktuara, të cilat gradualisht e mbysin. Ama supozimisht nëse nuk përdoren këto, mundësit më shnosh është. Po 99% nuk shnoshet. E tani çfarë thon? A lejot me myt me vrasje të mëshirshme? E cila, vëzë, kur diskutohet kjo, disa prej atyre që kanë thënë, lejot, lejot, shpejt e shpejt, që kanë thënë? Kanë thënë, a është prej bamirësijës mës me lanë njërin me vujt? Po, më ti të vra. Shemot. Shkojnë e merë një premis të gabuar, edhe në gjerën vetë rezultatit. Thotë që jo, ketin a pajtu që zban njëri unë me lanë me hek, zban njëri unë me lanë me vujt, zban njëri unë me lanë me dhimta. Mirë, po kjo nuk do më thanë me evrahe. Kjo nuk do më thanë me evrahe. Andaj kanë thonë arabët, hekuri është i laqë i funit. Kur ti dhe më gishti nuk e pretë, po e qonë i laqë me endrejsh. Apo, e kjo qysh keqë përdojrë, për shemë më thonë, sikur të e aborti. E din të aborti? Aborti, për shemë, quhet për shemë i laqë i qetë, apo vrasje e mëshirshme. Pse vrasje e mëshirshme? Se nana vetë zdo me nëzirë në dunja, edhe i prishet, për shemë, ajo performanca e vetë, edhe ajo nuk e ka pas në rrenë ata, apo ka mundësi ka qenë për amoralitetit, edhe tani çfarë, për në mësë mja të lovit sa jetën, apo, edhe a i qka të dhëtë, a lejot mja të lovit dikujt jetën, ti thu, jo, s'lejot. A lejot për shemë me engarku s'ka sa zbat, ti thu, jo, zbat. A tërë dhëtë, kjo do mos doshë, du të me abortuar. Ama i të vrafë mirë. A e kuptonë dhe zërë, përdorët rezultati në vend të premisës. Kjo është dhe zërë prej argumentime të gabuara në atë shka flasin njerëzit. E dyta, ajo që ka quhet mughalatatul menshe, gabimi argumentimit nga burimi i fjales. Për shembul, e përdorëm në ligjëratën e kaluar, shembul, thonë, filan propozimi vjen nga një njeri i cilë e ka taku një kriminel. Sigurisht propozimi ti ka dishka me krimin. Apo, kjo është shembul që e morëm në ligjëratën e kaluar. Shembul tjetër, për shembul, kur dojnë me thanë se, për shembul, një ilaç është i gabuar. Çka thonë? Për shembull, e merr një medikament, edhe thot, këshira që ka shkruar për mas letër, ky ilaç është bërë nga filan bari, i cili është helmus, për nga përbërja. Helmus është për nga përbërja. Do me thanë, ky ilaç jo helm. Apo? Tani vëzër, këtu ka, qëfar ka? Këtu ka keqëpërdorim të burimit. Për shembull, del një ilaç. Edhe dikush, për shembull, don me kazu se ky ilaç është i dëmshëm. Çka bën? Thot shire, këtu shkruun se ilaci përbërjen e kanë nga një bari helmus. Do me thanë ilaci o helmus. Po pse kjo vëzër mënyre është e gabuar? Por shkak se a i bari që është helmues nuk e ban ilacin helmus, sepse a i ka kalu është trejt në diçka tjetër. Pra ajo është të folë për një diçka tjetër, sikur që të dhvim për shemull tek ajo që ka quat regjullun kish. Kur ti e sulmon një njeri, tu dash mi asulmu argumentin, po ti e krijon një perceptim tjetër, e sulmon tjetërin duke mendu se i të sulmu këta. Qëfar ndohë të dhe zërë? Thot, masi bari jo helmus, edhe ki ilaci jo helmus. Apo, po shenë dhe zërë, shumë për ilaceve, e gjenë pra pa aty, kur ta këshish pikuon zërë, thu kjo 100% mytë. Ama ajo nuk është ashtu. Pse? Se ajo është përdor me dosë të caktuar, për mi dhatë efekte caktuar, nuk e ka efektin e bazës. Për shembull, njëra prej debateve të mëdha është, a lejohet me përdor ilaçet në të cilat ka përbërje të rakis, alkooli. Shumica ilaçeve vëllazër kanë alkool. Shumica. Rall ka ilaç, zakonisht ilaçet pa alkool janë të natyrshme. Çka quhen bio? Mjalti, fara e zezë, vaji i ullirit, edhe barishte të ndryshme, të cilat nuk ka intervenim të fabrikës aty. Shumica ilaçeve çka janë në vër barnatore që përdoren në mjekësi kanë efektin e alkoolit. Dhe këtu njerëzit çka bën, vetëm sidomos kur janë emocional. Zakonisht u pyetën janë, si ka mundësi mu leju ki ilaç ku çe shkruan këtu ka raki. Ajo raki vëzër nuk ka dispozit. Pse nuk ka dispozit? E para jo helm.
E dyta spijet, e treta është tret. Son tamo ajo. Ska ati rakin, me bati me provu me nxerë rakin. E katërta sjetë tupi rakin e tupi ilaq. A e gjithar, e qysh bëhet të manipulimi, kur dikush don me të manipulu se qëki ilaq zban mu përdor. Thot, lezoje për mas, ka shkru. A di do përshemu 7% alkohol. A të kalzova, thot. Kjo dhe zërë munire, gabuar argumentimit është. Pse? Kjo dhe zërë sikur me e këput një ajet. Thot Allah u te bare kjo dhe tërë në Kur'an, wailul lil musallin. Mjerë për ata shka falën. Apo, mjerë për ata shka falën. Edhe me thonë, atë ku më kalzu që këtët gjamiës shumit se janë të vrisht. Ku e morë e thot me Kur'an që? A këtu për shka flitet? Për shka flitet? Këtu flitet për kandidat e atyre që ka janë gjenetli. Ata shka si janë namazli, si janë kandidat iq. A e ki qartë? Në më thonë, kur thotë Allah u gjelë mjerë për ata shka falën, du të me vazhdua ajetin. Ata të cilët gjatë namazit e tyre nuk janë të koncentrum. Një anë i shka s'falët iq. Nuk kanë këtu në muhabet iq. S'ki shka folti. Nëjnë të folë për njerëzit ka janë bo kandidat, për shembo. Shkolla propozon, ta zona me fitu një burs. Kush i ka kaç nota, kaç performanca, kush i di këto, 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 këto. Apo, edhe thot për shembull, kush e ka që ta nuk hi. Kush e ka që këtë mangësi nuk funë dhe fitue. Apo, edhe del për shembull njëri që nuk është kandidat fare. Thot ta thash se s'un fiton, se unë nuk i kam këto. Ama këtu nuk i të fol për njerëzit të cilat janë jashtë listës, këtu janë atë listës. Pra Allahu xhelal xhelalu flet për njerëzit të cilët doin me fitu drejtë të lartë në xhenet, thot që shtu me pa koncentrim namaz smunësh. Ai shka sfarët. Ai nzarma hiç se na do vëmë abetin atina. A e kupton vëzër këtu? Kjo është sikur kur pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam i ka çortu disa sahabe. I ka çortu disa sahabe. A mund na më morë na vëzë për shembull se për shembull mor njëri thot funi funit a bjo pejgamberi për çka i ka çortuë? Musum ka çortu hiç. Po ti mos me çortu hiç, ti smunësh më kon sa thoni njëri mbi tënë. Pse? Sepse ai është sahabi, çortimi i tij ka qenë për me kalit, me ngrit pak manal. Sigur që pejgamberi alayhi salatu wasalam kur u shpit për Abdullah ibn Omerin, çfarë ka thënë? Ka thënë ajo shumë burr i mirë. Veç edhe namaz natën me pasfal. Apo ajo shumë burr i mirë. Veç edhe namaz natën me pasfal. E kjo vëzër për çfarë? Kjo ha për Abdullah ibn Omerin. Kjo ha për Abdullah ibn Omerin. A ka mundësi na një njëri tjetër mi thon burr i mirë veç me pas vak? Po. Sa ja tu lip Firdaus atje. Andaj duhet me edit se kthimi i një prej pjesëve njësive të argumentit në burim, edhe nëse burimi duke t'i gabuar, nuk e ban rezultatin të gabuar. Për shembull, vëzë. Marrë një shembull tjetër për të qenë më e qartë. Për shembull, zakonisht studentat vesin edhe bojnë pyetje, thotë hoxha lejohet me studiue për shembull shkencat si biologjia, si kimia, si fizika, si sociologjia, kështu me radhë. Edhe zakonisht vëzë ka domosdoshmë ekstreme ndryshme. Një ekstrem i cili i madhron ato deni në 3, një ekstrem tjetër sa do të ketë pishkieve kanë ato zbojnë. Zakonisht vëzë çysh argumentohet në mënyrë të gabuar, për shembull kështu thotë. Tamona për shembull shembullin e lëndës së biologjisë. Thotë lejohet me mësu biologjinë në Islam dhe zakonisht lejohet me mësu biologjinë, po lejohet. Kur do dikush më argumentu gabimisht, çka bën? Çka bën? Thotë për shembull, çysh mundet më kanë biologjia shkencë e dobishme kur Darvini, Charles Darvini, prej qësaj biologjia e kanë zjerë se njeri e ka prej ardhën prej mëjmunit. Do më thonë biologjia është ateiste. Shiko dhe se këtë rrath, por shemur. Biologjia është shkencë e damshme. Pretendon pretendusi. Argument, thot po, që kjo biologji është shkenca me të cilën Darvini ka konkludu se njeri prej ardhën e ka prej mëjmunit. Do më thonë, biologjia është shkencë e ka buar. A është shtu? Jo, vëzë. Biologjia është shkencë e cila studiohet në veti. E ka keq përdor Darvini. Apo, kjo është e njëjta kur një njeri e merë Kur'anin vetë. As nuk e njëtë gjuhën e Kur'anit, as nuk e di në regullet e Kur'anit, edhe konkludon di qka. Edhe diku është thotë, a e pa me filani që a kishë konkludu për Kur'anit, qka duhet a i liber? A është shtu, vëzër? A shkon që shtu? Jo, nuk shkon. Dush me vetë specialistin. Qka të thotë specialisti? Apo njëri të shkun të i do hapa? Të shkun të i? E ti i meri pi. Edhe qojnë për të vorru. A muna na me thonë se shiko, këto recetat kitë damshme janë. Jo, dhe. Kje ka mërë për njërit ka bum. Si kur ta kishë mërë për mjekut, kishë qenë nëryshë e muhabeti. Andat dhe shpesh njërzit argumentojnë për sfarë. Argumentojnë me burimin. Apo shemo fizikën.
shkenca e fizikës, landa e fizikës. Thot shumica e fizikantëve vëllai janë ateista. Domethënë fizika është shkencë e gabuar. Por nuk është ashtu vetë. Sepse shkenca e fizikës është shkencë kuranore. Yjet, dielli, hëna, ligjet me të cilat funksionon universi, është e Kur'anit, e kanë keq përdorur dikush se ban kjo çfarë? Landën e gabuar. Ktu vëzër bin plot për njerëzve. Plot për njerëz, për shembull, thot pika vjen kë Bollimiro. Apo për shembull e përmendëm. Për shembull, si ka mundësi me ardhe vërteta prej arabëve, kur ata janë shkretin e kështu me radhë. Kjo nuk kështu, nuk shikohen gjërat kështu vetëm. Kjo është gabimi që quhet gabimi i burimit. Gabimi i tretë në argumentim vëzër, cila është ajo që quhet përgjithësimi dhe dhënja e një dispozite gjithë përfshirëse pa i shikuar përjashtimet apo duke u bazuar në një njësi të asaj tërësie. Me shembull vëzër do t'i kuptoni ma letë këto regula. Për shembull vëzër përdorët tek dietarët gabim. Për shembull njëri ju thotë kështu: filan populli na urren neve. Shembull, filan populli, filan shoqëria, thot na urren neve si shoqëri. Argument do të thotë se kum pas punë me disa prej tyre, edhe shumë na urrejshin. Apo do të filan shteti, janë shtet për shembull shumë të prapambetur, se kum lejt me një difukara pitën. A ka mundësi kështu më madhe zë? Jo, se i ke pa 2 prej tyre, 3 prej tyre, 4 prej tyre. Apo, andaj për shembull vëzër, merë një shembull tjetër. Thot filan shkolla s'kishte sistem të shëndosh. Pse? Thot 5-6 nxënës që i kam pa, as njani nuk e dike për shembull tabelën e shumëzimit. A ma ki ka mundësi të tutë gjashtit ka qëllu nge lafsha. A ka mundësi ki piqatim dhe gjashve, se sot të gjashve se ka mundësi janë 60. Ka mundësi 300 nxënës është ka dalin këtë janë analfabeta, se sot është shkolla e detirushme. Apo, në të kaluar në shkolla ka qenë vulletare, sot e detirushme. Ti zgudzon me e gjiku sistemin e shkollës prej njerëzve që ka i ke pa ati. Pse? Dush me gjiku sistemin. Dush me gjiku sistemin. Pse? Sepse nuk matët me një njësi tërsia. Apo, sikur që e përmendë në vezër, por që e unë janë i takot me një musliman. Edhe ka qëllu taj musliman me karakter, por që e unë tazana të rand apo të pështire, kështu me rand. Edhe do të kitë musliman nga qështu. E të kështë e vërdet kjo, se ti e ke gjiku me një njësi të gabuar këtë tërsia. Andaj Muhammed a.s. vezër reagon të shpejt në kësi raste. Kur Khalid ibn al-Walidi radiallahu anhu, shoki pejgamberit s.a.s. dhe njëri prej komandantave të tina, kur kë njëri i madh vezër, një ditë për ditë e kishë bërë një gabim, i ka vra 100 njerëz i gabim. Vezër nuk kohë letë mi vra 100 njerëz i gabim. Një njeri me vra gabim o shumë. Gabim me vra shumë. A i ka vra 100. Që shë kam përmenë shumë prej djetare, imam Juketiri, imam Tabariju dhe plot prej djetare. Që ka thamë për nga mele a.s. O Allah, une jam i pastër nga vepra Khalidit. Shkjo dhe zër, e pastron tërsien nga një njësi. Unë jam i pastër nga vepra Khalidit, pse? Që mostojë dikush që ka bëhe. Andaj Muhammed a.s. i ikte ekzekutivit të apo ekzekutimit të munafikave me cilën arsye që mos merret kjo njësi argument për tërsien. Për shembull thonte Muhammed a.s. kur i than disa prej shokve, a nuk pesos në këtë punën me munafika? Çka tha pejgamberi selam? Jo. La yatahaddathu an-nasu an Muhammadan yaqtulu ashabe. Shikoj, kjo është rregull shumë i përpikt me të cilën ka vepruar Muhammed a.s. Mos e pasin këtë rregull. I kishin dështu gjëra. Që ka thonë Muhammed Selam? Jo, si vras. Pse? Se njërzit kanë me thanë Muhammed i pivraj kësho këte vetë. Por shembu, sikur Muhammed Selam ta kishë vraj ibn Selulin, që këshin thonë njërzit? Problem me i në islam. Sa ti si po ishe me bomen zandën i gabim, vraj më njerë. Mirë, ibn Seluli, kushe ka ditë që munafik, pak pi njërzve. Ajti njërz të konë musliman, e njërzit ka thonë jam musliman. Unë jam me Muhammed Selam. Shiko ma vesan qëfar ka bo. Ka thonë jo, kena me dëru qështu. Pse? Se kanë mu tut njës me i në islam. Kjo vëzër shumë e rëndësi. Mu urujt pamja, mu urujt siguria që njësit me i në islam. Asap njësve se kanë gajle. Thotë kush dojnë e t'hinje, ka mu cihin t'i patin që e nëm. A në vëzër i bënkajin me gjëzije, shfar thotë, ruajtja
e derës për me hi në islam është bara ma e ma dhe muslimanve. Masi që ti e bo musliman, minjar bar tjetër cilën e ki, që ti dikujt në spjabloku derën. Aqë ka zdo me hi më stinje, ama aqë ka do me hi, ti shka mundësimi janë nëzinje. Apo, andaj, por që e mëllë për e mësam dhe ka rastit shumë dhe lezet, kur eruan të qfar, eruan të tërsien nga një gabim, thotë kjo jo, unës se ma këtë gabim, sikur që një ditë për ditëve në luftën e Hudejbjes, për nga meri tonë s.a.s. i ardhë një njeri, i cili para saj i shkon pleçkash, ka pleçkit njerëzit, rrugës, dhe i ka vjetë parë dhe njerëzve ka arë. Edhe ta mam të e zonë ato kjo po musliman. A që janë plot, a, ka dalë, e ku më drungë me tash. Edhe u ka po musliman. Në luftën e Hudejbjes, në mardheshje, kur ka arë Suhejl ibn Amri, apo, edhe kanë pasë palë, palë e Muhammed s.a.s. dhe palë e tëre. Edhe kë njëri, i cili ka pas plaçka me herët, i ka ve dhe rapt, pas e ka pa musliman. I kanë thanë, i ka thanë Muhammed s.a.s. A me kësi hajdu të atë një muë, shë. E ti, e ti ditë me ka një të një muë. I deri tash në ka vjetë, tash u ka bo ka arë ka ti. Qëka i thanë Muhammed s.a.s.? A thanë, mu nuk më interesanë, valla? Jo, jo. Shë vëzër, tërsia du të murujt pa tjetër. Qëfar tha? Tha, lej se li bi haqë, ila mali. S'kam une kur farë nevoj për parët e tina. Hiq. S'kam une, nuk i arsjetoj une ato vjedhet. Ka thonë, sa i përket islamit ja pranoj. Do më thanë, ti ndajna gjërat. Qka është, qa ke arë me islam e pranojna. Qka ke bati dalaverat e tua, kur s'pranojnë ato? Ti me e quë e sa dush zanin, se une e kështu e une ashtu, nuk të pranojnë. Se ruajtja e tërsijës, shumë ishte me rëndësi. Shiko dhe zërë, dhe rastet shumë dhe në historinë e Muhammedi sallallahu, sallallahu aleyhi wasallam. Dhe kjo dhe zërë përdorë shpesh, por shemull, në psikologi e përdorin, zakonisht kur ankohen gratë, por shemull, njëra prej grave, e ka burin, por shemull, ta zona traftar, zotin arru. Edhe që a thot, kejt burat janë traftar. Kjo dhe zërë është përdorimi njësijës në tërsi. A janë kejt burat traftar? Jo. Apo por shemull, nga ona tjetër, por shemull, ka për njerëz që kanë ladru shumë. Kan hec me gra shumë. E bashka thot, s'ka gra ndershme. Ti ka mundsi ke kollot haram. Apo andaj vetë nuk ban me përgjysue. Shiko, dhe këto i kemi dëgjuar me vetë tonë vetë. S'ka apo thot gru ndershme sot. Kada. S'ka për ti, se ti ke kollot vetë ku ka haram. Ama ka gra ndershme sa dush. Çi ka mundsi ti e vret e s'në prek. E vret, çi kur ka ndonjë plot me muslimanëve. Në botën arabe e kanë vrasë, një kanë hek ftyrën me apo. Masi e kanë vrasë, masi e kanë pop. Edhe kjo çka do të thonë? Kjo është dëshmëria në nivelet më të lartë. Andaj, e ke pa një rast, zguxon me e përgjithësuar. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe kjo vëzë ju ndodh shumë prej ateistave. Çi ju ndodh ateistave, vëzë? Apo. Për shembull, ateistave zakonisht ju ndodh kur mundohen me sulmu fejen. Për shembull thotë, kisha për 500 vjet ka vrarë njerëz. A që si feja, që si Zotja? Ama kjo dhe zëshpar ka bo. Ki ka bo përgjësimin me njësien. E ka mor kishën si përfacuse absolute e fes dhe e ka sulmu Allahu në Gjellë Gjellalu. Kjo dhe zë nuk blen asë të musliman, asë të grishtert, asë të jehudit. Dhe më dhanë, ne gavimet e tona, thëna janë tona. Zotë është i pasër pjasaj. Gavimet e tona janë tona, për nga mesram është i pasër pjasaj. Pse? Sepse shkot bëjë Allahu dhe për nga mesram e gavimet tona. Andaj tha Muhammed a.s. duke i këshiluar sahabët, ku shkonin luft dhe të bëni marveshe me njerëzit, mos që a jep një njerëzve besën Allah dhe pengamberit a.s. Tham pëse ja Rasul Allah, tha se së ne mani e korit një Allah dhe pengamberit a.s. E qka me ba, tha jep ja besën e juve. Shkruja ti filan kryetari, filan komandanti, ne mën tem, une si musliman. Ama kur ti i thu, ne mën të Allahit, kini ba dhe, mosum shti dhe me ba be, se kisit ba e be, po ti që dhite me ba mbej tërnajte dhe kur gjo, se ti amenon se minjar dalim brina ta, jo ves dalim brina. Andaj që ka tha Muhammed s.a.s. mos ja jep besën Allah, se së ne mati. Kush ka pas drejt me jallon besën Allah, veç Muhammed s.a.s. Apo, se e ka majt fjallë. A di dhe në të nëndërejgjë dhe zërë ka majt fjallë. Në luftën e Hudejbjes, që ka vëzër kjo që allon më thanë, kur për nga me s.a.s. e mban fjallë. Në luftën e Hudejbjes ka qenë mardeshje. Kush vjen musliman, du të me këthi. Kush vjen renegat, du të me lanë. Pra vjen një Arab bëhet musliman, du të me ja këthi, shko, së mëj me të rujtë. Shko në renegat, du të me lanë. Ka ardhë Ebu Gjendel edhe Ebu Bosiri, të Muhammed a.s. musliman, min një arë sa u shkujtë marveshja, sa u vënu vula, Ebu Gjendeli kam ri.
Ka dhënë ja Rasulullah, unë jam musliman, mbrojëm pi qafirave. Dhe këtu vëzër Suhejl ibn Amri ka thënë, shkove, e kena shkujt, asë me mua. Edhe ka morë me veti. Edhe për mësam i ka thënë, oja ba gjendel, na ja u kena dhënë fjallën du të me majtë. O vëzër, i sa e rana kjo. A mu shë paramenu të një njerit ven musliman. Dhe s'ka qenaj si cëli njeri akon pengamberi Allahit, alej salat dhe selam. I ka arë, ka thënë, mbrojëm ja Rasulullah piktinëve se kanë më tërturu. Dhe i kanë thënë, ka mundësi me më tërturu dërsa të më qesin bifeje. Me gjitha ta, për nga më sëram, ka thënë, ti ka me dhënë Allah i zgjidhje, a unë du të me majtë fjallën. A të që të më dhënë kjo, unë du të me majtë fjallën. A kështu i gjemë njëzë plot? Thotë, shkruje, shkruje. I gjemë plot, në për një qaje. I thotë ati, për shembull, babgjishit, hajtë mëre, qka të thuj shti? Mësanena, thotë, hajtë mëre tja, sa të ta marrune. A kjo muslima? Kjo bifeje, sallahu gjilë gjilalë? Shkon ban marrëveshje për shembull biznes. Në shkruan atë. Po të hava se ki fasika. Po kia fasike, ti çka je? Ti kur e ke nënshkruaj, ti çka je? Ti përmbash tanës, jo tatina. Apo për shembull, hava se ki qafero. Kin kof qafir, ti çka je? Ti e ke dhënë fjalën, unë si musliman, i përmban çit ti rregullit. Ti thot se mbërmbajunë. Domethënë vëzërin e ende nuk e kin kuptuar hakikatin e fejes. E lutem Allahun që Allahu na mëson me kuptue dhe me zbatue. Ya Rabbul Alamin. Kjo vëzër është përgjithësimi i gabuar. Prej gabimeve në argumentim cila vëzër, ajo është ka quhet në gjuhën e disa prej dietarëve peshku i kuq. Çka është peshku i kuq vëzër? Peshku i kuq me termë të tjera, ndryshimi i temës i ka nga pyetja thelbësore. A ndryshim të objektivit e kështu me radhë. Peshku i kuq, vëzër, për ta thelzuar. Peshku i kuq është një lloj peshku, e kanë përdorur thuhet në të kaluarën kriminalët kur kanë dashur mi ik nuhatjes së qenëve të kontrollit. Shon kanë inspeksione me qenë. Qeni nuhat ku është ajo materia që kërkohet. Është një lloj materie e cila lëshohet edhe nga era e madhe që shlon ai peshk, ai shkon te ai. Pra mledhën kitë peshkit, kitë qenë taj peshku. Qfar ka bo këtu kriminelli e ka largue objektivin? Por qemë, ta zojna, nëse mrena objektit ka qenë ajo qka duhet më mshe në filan pozicionin. Këta e kanë lonë tjetër ven peshkun që kitë qenë qkojnë atje, më svinë këtu. Pra e qënë një erë të madhe dhe dikun tjetër që të largohet nga objektivi. Kjo dhe zë përshemë përdoret shumë në argumentim. Kjo e përdorët shumë në argumente të gabuar. Për shembull, qysh përdorët dhe zërkjo? Përdorët për shembull, e kritikon të dikan për një mëkat. Për shembull për kamat. Apo i thupë se ke morë rishvet. Apo për qëfar dëlloj gjunaj. Edhe tani, qysh e kësë përdorët kë? Qysh e përdorët kë peshkun e kuq? Thotë kështu. Thot sa më kritikon ti mua për këtë rishvet të 100 euro dhe 200 euro, thot hajt ti sulmoj thot këto bankat që e kanë vendos sistemin kamatar. Mo kjo është arsyetimi gjunajt vogël me gjunajin e madh. Kë nuk ka kështu vëllai. Ti përgjigjet për gjunajin tan të vogël, lejet bankën. Ajo banka e ka gjunajin e vet, sistemi e ka gjunajin e vet. Apo mirë po ti përgjigjet për këtë. Kjo çfarë thonë vëllai? Kjo është me nxjerr në objektiv, me erë matran për me mlukta. Am lohë dhe zët? Jo. Kjo e di shqipje. Kjo për që e më thonë, sa gjuna i ban iblisi në kur gjazë baj. Qa ka këtu? Edhe ti munësh edhe bashkë me iblisin ati. Apo për që e më, sa qafira ka dunjaja, punë e madhe dhëtë në 3-4 kufre. Dhe kina dhëtë kita të ista jam? Kë nuk shumë kështu dhe zët. Dhe më thonë, kësa i thonë ndryshim apo shmangje objektit. Ti si të nejtë në pytje. Në ena të folë për gjunajin tanë, për gabimin tanë. Po shemë jam të folë për gabimin tanë. Edhe ta është të thue, po ama, ajtë se ka dhe njerë se ka pojnë ma shumë se ti. Zakonisht të dhe zë ju ndodhë njerëzve që janë emocional. Apo që janë dredhak. Apo, këtu ju ndodhë për shemë dhe prindit. Habë dhe të qaj gjalli filanit, ala ma shumë pushajke. Ti 4-5 fjallë pëse i përdorë sa ku gjo. Kjo dhe zë nuk jarë si tonat, atë fjallën e shame të gjalli tanë. Dhe kjo dhe zë ju ndodhë plët për njerëzve. Andaj, ikja, do më dhanë, nga objektivi, është njëra nga mënyra se si njerëzit e përdorin për të argumentuar diçka e cila nuk ka bazë. Prej mënyrave të
gabuar atë argumentim, vëzër, është ajo që quhet e shëksane, personalizimi i debatit. Të e pardonë, vëzër, tek Ibrahimi a.s. Personalizim, vëzër, që do më thanë, për shemull, i du debatu për një mesele, për qëfar do të qofë mesele, edhe merë hujum personal, apo e ndëshkon burimin. Qish ndodhë kjo, vëzër? Për shemull, ti të folë për një mesele, edhe ajtë thotë shtutë, kush i e ti thot me kritiku këtë punë? Do mund këtu s'ka fol kur gjatë argument. Apo, po shemë zakonisht këtë dove, zërë. Kur jetë u volë për një debat, edhe nëse supozohet se autoriteti që ka thonë atë fjalë, është pak më i lartë, qëfar thonë njerëzit? Apo, kush i e ti me mi thonë ati gabim e ki? Apo, kjo ndove zë shpjumë prej ateistave. Ateista që a thonë, kush i e ti thot për shemë me kundështu dhëtë Richard Dawkins? Kush i e ti për thot më mirë me Stevenin, cili ka qenë shumë i fort në fizik. Apo kush jeti të thotë nga Freudit? Apo kush jeti nga Nietzsche's? E kështu me radhë. Pra të bjen disa figura, edhe të kush jeti nga këtina. Ama kjo dhe nuk ka të bëjë me debatin. Apo për shembull thotë kush jeti me Aristotelin? E ti tash, thu, mund është me thonë, po, unë është jam kërkush nga Aristotelit, po shiko këtë tjetërin, kjo jo maj masë Aristotelit. Apo leja dhe këtë dhe këtë, shiko argumentin. Edhe dhe kjo vezër çfarë bëhet, kjo personalizimi i çfarë? I debatit. Sikur Nemrudi që i tha Ibrahimit, si mund është ti mos më madhuru mua? Apo sikur faraoni që i tha Musait, çka i tha? Çka i tha? E ke forte? Tha, a ti pe mohona të mirën që ta kena bona? Ti tha, na të kena rrit, na të kena rrit, na të kena morë pin djep, je koni hudh në bunar, në lumë. Na të kena rrit, ti tash po vjen po mua, po mua jam pejgamber, dush mua mbin mua. Kjo dhe zërë është këtë personalizimi i debatit. Apo, andaj vëzër, Ebu Gjehli, në një prej transmitimeve, e ka zanë Bilalin në, dhe bon, që ka i thënë ana, në ike të shprejhjes, sa e është duke i besu e Muhammed e Salat e Salat. Apo, duke folë, Muhabet, një prej Muhabeteve, edhe Bilali ka thanë, Zoti u cakton njerëzve pozita, dika ne ban shërptore, dika ne ban zotni, në kuptimin e shefit të materialit. Edhe a i ka thonë, cilit zot? Zotit Muhammed e Salat e Salat? A dhe atyre ka pranu, po, Zotit Muhammed e Salat e Salat. Apo, e tani dhe zër, cish është personalizimi? I Bogjeri ka thonë, ti pas ke mejt me besu Muhammed e Salama? E kështë që ka lidi. Ti pas ke mejt me besu Muhammed e Salama? Po, unë e kam mejt. Bilali është muezini Muhammed e Salat e Salama. Dhe kjo dhe zër, nuk ka kur far argumenti. Ti, por shemu, ti abisinijës. Qa si ti abisinijës? Anda një dit për ditve Budherri, kër i ka thanë Bilalit, ti e biri i nanës e zez, e ka qunë kam për nga nësa muhabetin e ti. E ka qunë kam punën e Budherri. Edhe i ka thanë, o e Budherri. A i ka thanë, qështu, qështu? Ka thanë, poja Rasulullah, pra, nervoz. Ka thanë, ti e një njeri Allah ki gjahiljet. I ka thanë, ja Rasulullah, Allah, unë e plak gjahiljet, po. Ka thonë ti Allah ki gjahiljet. Pse? Qysh mund është mi thonë njerit ti e i zi? Që ka kjo i zi ti e? Si ka mund si? Apo, nëse të të bardhë është kjo, gjithmon kjo ndjezia, këto të zit. Apo, përmenë në përgjimu, njëra prej argumenteve në përgjizim cilë a, përgjimu thonë, shumica ajdutave në Amerikan të zi. Pse? Po në lajme sërë zi ti qesin. Po të bardhën kur së ta qëtë? Sërë, sot vjedi përgjimu 2 zezak. Sot hinë në bank 3 zezak. Ato dhe të bardhë bojnë njëtan. Ama ajt ty ta fokuson vetëm të zidhim, se so është politik. Apo, e në fejë vëzër nuk kaksi. Në argumente nuk kaksi. Nuk mund është mi dhanë dikujna, kush jetë ti për me bo këta. Ska kështu. Kjo nuk ka mundësi me u përdojnë këtë formë. Apo, për shemull, vëzër, që është përdojnët hujgjumi personal? Për shemull, ta mona një shemull përgjithshëm, nga se jemi të volë për ateistat, pasaj i mormi edhe shemull musliman. Për shemull, mormi Einsteinin. Einsteinin, vëzër, e dini, ka prejarde jehudike, edhe zakonisht, për teorien e gjërave relative që i ka zvullue, teoria e ti e njërë, qëfar kanë dhanë, disa për njerëzë, kur kanë dhash me e sulmue, kanë dhanë, Einsteini, një kod gjatë ka punue punë të rëndom, punë thjeshtë, punë pa, o su konë dë një akademik, dë një antari, dë një akademie të lartë, u konë dikush shumë kurgjohiqi, do më dhanë edhe teoria në kurgjohiqi. Kjo dhe përdoru shumë me sulmue. Thotë kushbe, aja, aja që di dinar në gjepë si ka, po.
varfëria e xhepit nuk ta ban teorinë e varfër. Varfëria e xhepit s'ti varfron teorit. Apo Muhammed e sëllam 3 mujtë ditë s'ka pas me hangër. A i kara ideja? Jo, hasha vë kelle. Dhe kjo vëzri ndodhë të musliman. Por shemo, ndodhë, e dini, njëri ndërë më të përfolurit të këmesi i musliman, është Sejt Kutub. Sejt Kutub, rahmetullahi alej, apo një periud të jetës të ti e ka vujtë burg. O ka qeni ndëshkumë, dhe është varë. Allah e mëshiro, dhe pranof në rahmetin e tina. Edhe, qëfar ka ndodhë, vëzër, për njërzve? Zakonisht, për shemë, kur dënë me sulmue, nuk e këshirin që ka thonë. Edhe thot, për shemë, u delë, thot, shka ka me këshirë, për thot, këtu, në burg e ka shkujtë këtë punë. Dhe me, ka ty në burg, shka së dven krije. Po kjo nuk o argument, dhe zërë. I njëjtë ka qenë edhe Shejhi Lusamudimije. Shumë për i fetvave i ka thonë për i në burg. Apo dikush për tëre, për shemë, kur dënë me cenu, dikan. Dhe ka dhe zërë o gjallarë. Për shemë, që se do një bën të imi, rahmetullahi alej, për shemë, thot, i bën të imi, a thot, ka shumë probleme, mas pari ka probleme dhe psikike, s'ka qeni plëcumë, s'ka koni martumaj. Qiko, vëzër, kjo, hujgjum personal. Hujgjum personal. Qa të mënë hujgjum personal? Për shemë, si ka mundësi, apo për shemë, njëri për tërë ka shku edhe më larkë, më si përmeni emrat. Njëri për tërë o gjallarë ka shku edhe më larkë. Ka thonë, kjo që sa martu, ka thonë, mu më shtime dyshu shumë. A kupton? Që sa martuaj? Dhe kjo, likësia njëzë nuk përfundon. Liksia njëzë nuk përfundon. Thot ki, pse nuk ka martu? Hajt. Ndërsa që i khullu samë të imi, dhe zë kur është vetë, pëse sa martu, që ka thonë? Se e kanë vetë, a banë mu martu, e kanë zitë, për nga mësa mu ka martu, e sahabët janë martu, e musliman janë martu, dhe i ka thonë, po ty pëse së martu është? Ka thonë, unë jam vakëf për Allah, në gjellë gjellë. Unë e kam shitë vetë në për Allah, unë të bare kjo, s'kam vakë më mor matë mu. Dhe aj, është ma i njohër, se njërë që kam pas, ka thotë trapët e vlatë. Ku shë më e njohër dhe zënë dunja? Ku shë më e njohër? Shejhi Lusamu të imije? A njërë që kanë ka 20-30 vlatë? Aj, sepse aj e kalon vetë në vakëf. A ka mundësi dhe zërë, mundëzjet nga si cilë askenë, nga një elik po, nga si cilë njeri, kur cilë argument ki mundësi me nëzjerë një hujum. Për shemull, zakonisht, kur dojnë me sulmu për shemull, Shejhi Lusamu të imije. Apo talam i bën të imije, shkëm dhe ima Mahmedi. Njëri për i tëre, për shemë për gjallarë, nuk për përmejnë e emne, i madh, i botës arabe, kur dolë me sulmu, për shemë, ima Mahmedi, se ka posë gabim, aje. Ka thonë, se ka posë gabim? Ka thonë se, ka posë do probleme, aje, me ata ta fërmit e pushtetit. E ka do është tirdzoja ato të hinje vetë, edhe ka hinë këtu problemi. Apo, andaj ima Mahmedi, kër e ka vetë muatësimi, se a do ti diçka për i pushtetit, ka thonë ti me madhanën e se baj. Ma dje kur i ka ardhë imam Shafiu të shpia me propozim për mu bo i afërt i khalifës, i ka thonë imam Ahmedi, imam Shafiu. Ka thonë ti të une, për momenti je njëri më i madhë shka e respektoj. Nale këtë propozim, se une ti s'folë mi mo. Nuk e kam këtë punë për pushtet. Ma dje Shejhi Lusamu të imijes, kur i ka thonë, a e kiti këtë punë për pushtet, e ka morë një pare, sikur ti mi morë di dinar, edhe ka gjyt. Ka thon pushteti jot me këtu shtart të tu zvlen unë sa çka parja. Çfarë pushteti unë? Ka thon e lipi Allahu xhelel xhelal. S'kam lidhje unë me pushtet. Ama njerëzit din me skenue. O shira ke sipas gjitha xhasave ke çto mohabet i ka për memri. Ktu vëzër, anda për shembull, zakonisht njerëzit kur dorë me luftu. Shikoj vëzë politika. Çdo shtet të botës perandorit për me majt pushtetin, çka bën? E lën një hapësirë të fërkimit. Pse që ta detyroje vetveten. Çdo vend botës, zëzë, e ki kanë shtet midis dy shteteve. Kjo është rasti. Me çdo dy shteteve e keni shtet, edhe zakonisht ke i madh thot, unë vi thot ju lamu për la. Orvati të shumë ta ka shteteve për shembull ka pas propozime më pajtue. Kto thot jo, propozimi sa i mirë. E dini, të kushitet ton. Kjo shtihet me vite. Në Kin, Tajvanin, e ki, në vi, në Rusi, Ukrajinën, në vi, për çfarë? Të shtetet arabe, Saudia me Jemenin, Jordani me Palestinën, Egjipti me kanë, me Izraelin, këtë të vëzë për çfarë janë lanë? Që a i madhi thoje, kata kata, së muni mu pajtue, se unë du të mu kanë këtu. E pse lijet kjo kështu vëzër? Që të strijet për shteti, kjo është normale. Këto vëzër i përdorë njërëzë dhe sejnë personale. Thotë shetë, ti me finalin vetë zili kje. Asni argument s'ka për zili. Ama ki do me shtri pushtet. Edhe kur thot t'i ki zili, unë e thot ju pajtoj. Këtu s'ka zili hiq.
Asë ki nevoj me pajtu. Ama kur thot unë të pajtoj, unë jam ma i malë se ti. E kjo dhe zërndohë të shumë prej njerëzve kur morin hujum personal. E kjo ndohë plot për njerëzve. Kjo ndohë plot prej njerëzve kur nuk kanë mundësi me të rënu argumentin. Thot, ani shka, filani, qire mas pari thot. Mas pari thot, këshirë me kanë rri. Shiko mas pari, për shemë, këshirë thot, ku kam suhe. Edhe këto janë prej gjërave dësat i përdori njerëzit në hujumin personal. Prej monirave të argumentimit të kabur dhe ka shumë. Dhe kjo dhe zë ketë ka shemë për shumë. Por kjo dhe ju ndymon juve edhe neve si musliman që ne me kryuve mendësi kritike. A disa shumë na duhet. Sidomos në kohën e medjave dhe gazetave. Që to ketë që ka i përmendëm. I pari që dimi manovru që to o gazeta. Tje lezon një lajmë Kej do këtë taman. Pak me që mundtue, dalin këtë qëto. U kada, këtu, s'paska kur farë argumente. S'paska kur farë argumente. Mirë po, din me shtrije, gabimin. Prej, monirave të argumentimit të gabuar, vëzër dhe drëdhirave në argumentim, është e shkaquat poshtërsim i hasmit, apo abuzim me referencat, apo është e njohur me, qëfar, me helmimin e pusit. Është e njohur këtë të termë përdorur vëzë për të thonë të njëjtin sen. Helmimi i pusit, çka do të thonë vëzë? Për shembull, ti të bëhet debat me dikën. Apo edhe ai tjetri apo ti kundër atina. Ti s'di çash me ka, si me kazu se ki e ka gabim. S'ki argumente me kazu se ka gabim. Edhe për shembull i thuë shokit tan. Çka të folë mos i beso, se kjo njëri poshtër. A argument se ki çka thot ai, është e kot? Jo. Ti kur gjo nuk e ofru, pas që që ke bo, ke dash me helmu venin, edhe mi dhanë dikujt musu afro se, tu ka helm. Ama kjo nuk është argument dhe se. Kjo përdorët shumë kundër muslimane. Thotë rruju se këtë janë problem. Abo, këtë janë problem. Si kështë të transmitohet, se një njeri, ka dash me bau davet një muslimane, një krishterit. Edhe i ka thonë, hin islam, ka bërë me në tajmë një gjozi. Edhe i ka thonë, o, e di që islam e hak, po une pira kion shumë. E rakia të na halal të jo haram. Lem pi raki. I di bo disa njës, thot, e di po lem mu e haram e di haram e pi. A mos ka në fekstu. Ka dhon hin në islam. Ka dhon hin se rakia të na haram. A mos nuk të vrasim për raki. A bo, mirë, ka dhon, a më garantën që mu me pi rakien? Ka dhon po, u shvesh një haram. Ko shumë haram e të na. E ka pranu fejën. Kërë ka pranu fejën, sa herë që u zonë të pira ki, e kanë kam gjikos, e kanë ref, dënimi caktuar i shëriatit. Dëri sa u ka lodh, ka thonë, u këpotën të mrej këtë për këtë raki, ka thonë, po du me dalë. Ka thonë, jo se murtejt i vrahë. Dhe vek, tizunëm rukët, nuk shkon kështu dhe zërë, nuk shkon në këtë mënirë. Kjo është domodin që i thonë, me helmu pusin. Ti s'di që është mi thonë, për shemë, po leve dhe shka folë ki. Po ti kur gjallë s'ka zohë. Po leve dhe t'ja hatë, kja mas pari me krashtot, më si beso këtina. Nuk shkon kështu. Apo e kundërta. Thotë kja e rrumë, s'fol kur gjanë drejt. Ashtë kë nuk ka e drejt. Ashtë kë e drejt. Thotë kja mas pari, për shemë, thotë, qëfar hoqë s'ka kapuqë. Apo qëfar hoqë, thotë kja, e kështu më radhë, shemë ndryshën. Mos t'i personalizojmë gjërat. Po kjo ndodhë shumë dhe, këto e ndodhë dhe tena musliman. Apo, thotë kështu e me filane, thotë, mas pari kështu e që shveshë, thotë. Ku mundë mi pasaj se në tamam. Kjo vëzë nuk shkon. Ka thonë për nga mërë i jonë sallallahu alaihi sallam. Rubbe eshathin aghbar. Ndodhë një njeri i ka flok këtë katrahur. Pa kreje. Këtë plumon. Shko vëzë. Ka thonë, lau aqse me alallah, me ba bete Allah, la e barra. Zotja plëtsan. Ka thonë komend. A i thotë, o Allah, zrip e shirë, a e zrip. E zbrit. A ma ti e këshirë, ka thonë transmitim tjetër, me të funa në e buat. Kur shkojë në apër njërës, dhe në hecë, largoj. Kur shkojë me nejtë, me njërës, dhe në hecë, me largoj. Kjo vëzër, shfarë do me thonë? Kjo do me thonë se, nëse jeti vetë, apo i pas shmushëm, apo s'ki pare, apo e ki gjenjën ekonomike të varfër, apo e ki një status të caktuar të kënjërzit, kjo së dëbanë se ti atë qka e thue, së është e vlepshme. Jo, se du të me shiku e shfarë, argumentin qka e këprue. Vëzër, kështu janë vra për nga mbarë. Kështu janë vra njërës të mirë. Ti u thonë, ku shabe ki? O ku mundet me kimu kanë tama? Ande kërë kanë dash me nënqmu për nga mberin tonë sallallahu aleyhi ve sellem, qëfar kanë thanë? Ebu Gjeli që ka thanë? Jetimu Abdumenef. Jetimi fisit Abdumenef. Këj jetima. Po dhe zërë jetim njëri, adi kura jetim. Dere sa të hien bilik. Masit hien bilik, samo jetim.
E këto vëzër përpret përdojnë. Por shemo, e këni bazë, zakonisht njërëzit e përdojnë këta. Thotë e një be pi i vogël këtë. O vëzër, ti e një pi i vogël, pa i ka 40 më. E di që e të folë, pa lidhe i të folë. E një, po dhe ti të një, pa pa ja ti të pi i vogël. Kështu ka folë e bugjeli. Po lebe dhe se mua vëzër sa më konë jetim. Dhe shtes kësa e vëzër, qëfar ka thanë? Allahu e ka përmen jetim lëkin për vlerë. Se ka bo sabër. Edhe jetim edhe se bërli. Tu a vlera. Ndërsa në Kur'an, në Sunën e Furqan, kanë thanë arabët, mali hadhe rësuli, jem shi fil esuak, qka është ki pengamber, delën pazar, shikot për argumenti kanë morë, delën pazar, kësë mundë më kanë pengamber, e qka ko lidhe delën pazar, je kullu të am, ha buk, kanë thanë, shikot njëri dhe zërë, kur zdi shka me folë, më thotë, o, ki thotë, ha buk, që ko lidhe Allah, a i ka thonë unë jam pengamber, e në besher arë rësule, e në zëmë ka thonë unë jam besher njeri pengamber. Ato ka thonë, jo, zush me angël buk, ato i ka thonë, në të zbitë Allah dhe me lashe, në i besojna. Allah u gjerë shpar ka thonë, ama, nëse i zbresim me lashet pengamber, mohimin e par të rogë dënimi. E për këtë arsye ta kena që njeri, që të mushme, me debatu me ta, se kur të vjene me lashe, amon, kur vjen me lashe me ta mor shpirtin nuk vet apo dohet me nejtë edhe pak. Ja, hasha me këllë. Ajo është e gjeli caktuar. Anadhezër, çfarë është kjo? Kësa i thënë me helmue bunarin. Thot mos u afro pikëtyre. Apo e gjejnë për shemb thot mos e thot me këto vëlla se problema me nejtë këto. Pse ka probleme nejtë? Kan mendime thot problem. Kjo vëzhgon ndonjë kur doin me për shemb kur doin me sulmue, kur doin me sulmue njërin. Thon mos fol me ta. Sigur që i kanë thonë, dëjmat el ezdit. I kanë thonë, hajde se Muhammed sa mu ka smuën. Na u ka smu për i gjinjeve. Edhe ka shku me shnojë, ka dhumë rasti. Edhe vejën sa me ka nguë. Hajde, po të ngoj. Masi kjo arë si doktor. E kërja ka prezentu për nga më sëram fejën. Qa ka thonë, lezër? Ha? Ka thonë, hajde një, edhe një her. Tretë në her i ka thonë, i ka mëngu këtë dunjajnë që ka flasin. Që si fjale kërkush ka folë. Edhe ka pranu feja Dimat e Ezdi Sahabi për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Këtë është a e dini se kur ka ardh, kur ka ardh me shiku ku Muhammed Sram, i kanë thonë noj do pamuka në vesh. Ta mërmenë kjo. Pra në dhe shfar bërë, nuk shkohet me pamuka. E ki bërë disa njësat, unë e thotë falë shka du, shte unë pamuka ti kam. E ki pamuka se zbojnë dobi. As na musliman zbojnë minu pamuka të kundër dikujna. E as e gjetëri minu pamuka. Me pamuka nuk bërë muhabeti. Dëgjom çka janë të thonë, të dëgjoj çka i të thonë. Ti përlajnë argumentet. Andaj tha poeti, të meçmit i përlajnë mendjet. Të peçmit i përlajnë mendjet. E të ato të likt, ata të cimendurit, i përlajnë nefset. Nefset. Te e gjenë për qemull, Imam Shafiu, e ka pas një kolegë. E ka pas një kolegë, ka pas emnin Yunus. Edhe një ditë për ditë i diskutojnë argumentet. Imam Shafiu zërkon shumë i fort në debat. Edhe i ka qutur ka thonë, o Allah, bane hakin të dhoje hasmi. Kër të bëjnë debat, o Zot inshallah, aje ka mirë. Pse, se s'pe pranon. Edhe e ka mujt. Edhe kër e ka po nesët, si fol. Dy ditë, si fol, tre ditë. Edhe i ka shku të shpia. Ka thonë, o Yunus, a ban na mos mu pajtun që të mesele prap me met vlazën. A ban na mi përla mendjet, ama nefsin e të neje këtu, i qitë. Zemën e të nejë i qitë. Pra, na mujnë a dhezër mi përla mendjet, ama zemën mës me prejkë. Ti prapi dhe unë e vlatë kam, musliman. Ama këshirë unë spajtona me shtanë, një, dy, tre, një qinë spajtona. Sa problem? Tho që i khlusam të i mije. Ka mundësi një hoqë, një qinë fetfa ja huqë, prapi jeti imami musliman dhe. Një qinë. A disa një qinë, dhezër. Një, dy, tre, një qinë, vishme një a shumë. Një qinë fetfa, këtë gamim i kanë zërë. Prapi jeti imami musliman dhe. Pse? Sepse e ka huqë. Ama jetë qfarë? Jetë respekti i zemrës. Jetë respekti i zemrës. Gjithashtu dhe zërë, përdojnë për shemull, monira e abuzimit të pusit, që ka quët, apo përqimimi i hasmit, për shemull, flasin dy debatus. Qfarë do të teme? Edhe për shemull thotë, kjo është këtë që ka pata me thanë, kundër filan ides, kundër filan grupit, kundër filan njerëzve, dhe dëgjën e tash këtë pjesë. Thot, dhe natyrisht, kundërshtari jem, do të përdor mënyrën e poshtër, e ligë, me sharje, për të rënu këto argumentet e mija, qështë e ka adet aj saherë.
Këtë vëzhë farë e përdojnë? Për shembull, ti debaton me dikan. Edhe thunë, ngoj e takë shirë sa poshtër ka me folki. Kata, kata, që kjo su dashtë hiqë? Lejnë të fole. Lejnë të fole, që ka me thonë? Anda i thonë të Muhammed Selam, khasmëve të vetë. Në të hejtë, a e sose? Po, do gjatash. Qështu dhe zërbohë debati? Apo, nuk thunë për shembull, kje e ka zakon qështu seherë? Jo, jo. Ska mundësime, kjo vëzhë përdoret për sfarë, përdoret për ta, për ta helmuar pusin. Apo, për shembull, përdoret për shembull, i thue, jam të lexu filan librin. Edhe ai thot, ta ti radikalita? Apo i thue, jam të lexu filanit dersit. Do ta ti ekstremistita? Kjo vëzhë, ai kur gjo s'ka dhonë argument. Vesh ta ka dhonë një titull, ajo e cila quhet helmimi pusit. Kinë se ti du shmurujt piksajna. Kjo vëzhë nuk është, kjo nuk është rruga, rruga e duhur. Prej mënyrave të gabuara dhe zënë argumentim është ajo që ka quhet el ihtikam ila sulta. El ihtikam ila sulta. Çfarë do të thotë el ihtikam ila sulta? Domethënë argumentimi me sultanin apo me pushtetin. Për shembull, kjo përdor vëzhgë në shumë prej gjërave. Për shembull, i thuhet dikujt, pse është sakt kjo teori? Thotë se për shembull, se filani, filan shkenstari, filan hulumtusi, thot e ndihmojnë këtë teori. Kjo vëzhgë nuk është e sakt. Që nuk argumentohemi kështu. Apo, pse? Sepse ti je referu të një autoritet, kjo autoritet nuk ka në vetë veti mundësin dhe autoritetin për ta shëndru të vërtetën në të kodën të vërtet. Kjo vëzhgë edhe për muslimarët. Për shembull, nëse një teori e caktuar, a ka mundësin e me argumentu për shembull me thamë, ta zonë, a ki një ateist për para, apo një jo musliman për para, apo një kundështu si me zhebit të sunive për para. Edhe i thue, me zhebi jo të gabim. Pse? Se i bëndimia ka thonë. O i thotë, të nashko i bëndimia, dhe. Ti thue, bo anife ka thonë. Më rëthotë, s'ka asë të na e bo anife. A ki dhe të argument, jeshtë të këtire emra dhe shka i njetë ti. Apo, andatë dhe për shembull, shpesher, kur argumentohemi dhe disa për e gjërave, për shembull, qëfar përdormi, e përdorëna për shembull, thojna, filan njeri ka thonë, do më thonë kjo, kjo është e sakt. Kjo jo ndodhe dhe për shembull, shumë prej firmave. Për shembull, thojnë, për shembull, qiki i laqi, do të është ma i mirin treg. Kushe ka thonë, 10 specialistat që përnojnë këtë firmë. E ki qarë? Për shembull, qiki i laqi, o ma i mirin për këtë smuje. Ti thu argument, thu 10 doktora, që janë punësum të kjo firma që ka e prodhën i laqin, kanë thonë që janë ma i miri. Ja, ja. Ato mas janë punësum, ati nuk i mirë të fjallet. Apo, anë dhe për shembull, shiko, edhe në rënditit e shteteve, jo shëriatike, qka quhet? Quhet pushtetin ndar. E kje pushtetin e ligjit, e kje pushtetin e prokurorijës, e kje pushtetin e ekzekutivit. Këti janë të ndara, dhe shumë. Pse i kanë botë ndara, që me mujtë si pas atyre me ardhërt e vërteta. Apo, për shembull, e gjerë për shembull, e filan artikullin. Thu pse që ki ushimja ma i mirë? A i thotë, se që këtë ushqime kanë lavdru, për shembull, 20 njohës të ushqimeve të cilët punojnë të filan firma. Apo, për shembull, thuhet se në fillim, kër e kanë gjerë cigarën, për shembull, firma e njohur, e kanë lavdru shumë dhe kanë donon shumë e shletshme. Ama këtë ato që e kanë lavdru e kanë konë të mundësum të cigarët. Dhe normal që ka me thonë firma njëri që ka punon të cigarët, që ka me thonë për cigarët? Kjo është net, kejt. Kejt a ilaq. Ama nuk shkollë shtu. Duhet më morë argumenti prej për jashtë. Kësa dhe zeshtë fari thonë, kësa i thonë të referuarit. Tek një pushtet i cili është pjese rezultatit. Shka mund citi me morë një argument i cili o pjesë e tendencës, pjesë e mundësijës për të qenë i manipuluar. Dhe kjo dhe zërë është e një orë në shumë prej gjërat të sati i përdorin njëzit në argumentimet e tëre. Prej mënyrave tjera të argumentimet dhe zërë, ti morim disa pak ma shpejt, që nga se kemi edhe shumë, është ajo që ka quat istidrarul atf, apo të thirul atfal, ndikimi i fëmijës. Kjo shumë interesant dhe zërë, ndikimi i fëmijës. Apo quhet munashe të shefaka, kërkimi i faljes në argumentim. Për shembull, hinë nxënësi në test, në provim. Apo, edhe profesori e ngel.
apo nuk e pranon temën, apo nuk e pranon për shembull doktoraturën. Thot nuk pranohet kjo, nuk kalon. Kjo shkon me notë negative. Edhe tash çfarë quhet argumenti i kërkimit të mëshirës, i kërkimit të falës apo ndikimi i fëmijës? Çka quhet? Për shembull, vjen për shembull nxënësi edhe i thot apo prindi i thot, si ki mundsi që djalit tem apo si ki mundsi filan studentit ti si profesor mos më ia pranue notën kaluese kur ky djali jam që 4 vjet atu munua? Thot edhe e kena një gjyshe të shpia plak, atë e prit notën pozitive dhe të ku ta more vesh ka me dek. Du të mi adha notën. Kjo dhe zërë shfar është? Apo, përshimu, njëni thot përshimu, a shko dhe zërë kjo? Jo nuk shko. Thot përshimu, unë jam lodhë, thot e hullumtu këta 100% a mirë. Ty mund është mu lodhë, mund është mu lodhë 100 vjetë gabim. Po nuk dela jo të aman. Dhe kjo dhe zërë shumë për njëzë e përdorit. Si dhe mos të stajji. O që 20 vjetë mira me këtë punë, që 30 vjetë mira me këtë punë. Kjo është ndikimi fëmijës. Kur fëmija fillon me kajt, ka për tesh, atë babi blema. Edhe ti insistim pas insistimi, thu, hajt mere. Kjo s'do më donë që i banë mira ti. O ti jenë diku prej, për çfarë? Jenë diku prej, prej kërkimit të mëshirës. Qka intereson profesorit si ka me dek gjyshe nëse kisë e me mëzanzi? Për shembull, gjyshe ka thonë mësum hajt dhe mu pa notë kaluse. E tash na duhet me që këtë shkollën pesh, pa tjetër me adhan. Nuk shok shto dhe zë. Se ka mundësi është, jemi të adhan notën për doktor. Kite e rujt një gjyshe i vrat 20 atje. A e ki qarë? Na tu, a e dini sa notët i kemi dhanë pozitive dhe zër? Hajt më skaj veç. Hajt të fmija kjo pozit, kjo a e normale. Po na dhe zër dhe njëherë po duhet 50 vjeqarin, 60 vjeqarin, dhe hanive, tamam, më skaj, hajt. Që, kjo nuk shkonë vëzim argumente. Po shemu, hoqo, hajt, apo në gjelet ka me hinë. Që në gjelet? Nuk e na tu baba e gare këtu. Kjo fej e zotë i gjelet gjelet. Po habet thase gjumat, po rama ka dek. Hajt, loja, thot i gjenazën, edhe jepja një kaluse. Nuk kena këtu kish, nuk kena këtu prifter, nuk kena këtu nota me dhe. Apo kjo dhe zë shemë o tjetër. Po shemë o mere, kjo ju ndodhë shpesh, bëzër, supozimisht, kur dalim për shemë o mugjikue. E kemi për shemë, e kemi një rast të saktuar, ka vra njeri. E ka vra njeri. Edhe, tash del advokati me embrojt. Qysh e mbron? E mbron me këtë manipulimin e regullit i cili quhet ndikimi i fëmijës. Ço quhet ndikimi i fëmijës? Kërkimi i mëshirës. Ama vëzë kërkimi i mëshirës në debat nuk vlen. Për shembull, nuk vlen vëzë për shembull kjo ndodh shpesh. Kur na e përmend pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam ka thënë se baba edhe nana e tij janë në xhenem. Vjen dikush thotë, subhanallahu, çish mund xhenem? Nana pejgamberi sallallahu alajhi wasallam xhenem. Ti nuk mundesh me kujt më shumë se ai. Po ai nuk e ka në dorë nanën e vet. E ka Allahu Gjellë Gjellë. Ka ardhë Akili te Muhammed e Selam, djali i Ebu Talibit. Ka thonë, ja Rasul Allah, baba jam të kanimu, ka vujt për tyje, a ka diçka në akhirat? Ka thonë, jo, për vetë se do t'i letësohet zjari duke i vesh një parnale, i vlonë truni pi pinzetit. Vezër, këtu nuk ndikon fëmija. Tu nuk ndikon me thonë, hajtë, po s'ka ndorë. In në kelen të hdima me në hbeb. Ti o Muhammed së në uzon ka ndo ti. Nësë më në uzu përshimë njërë i thot, po filani be balbur i mira, qysh më në të mësë më ka një uzum. Kush je ti me përcaktu? Këtu ka regull, dhe zër. Këtu ka regulla. Pse? Përshimë, a më në anë me di, dhe zër, pse filani s'ka fëmi? Përshimë, këllat njërë i thot, vallaj be se kuptoj pse filani a i varfër. Kush je ti? Oshtë Rabbul Aleminja i cilë e ka caktu. Edhe e kundër ta, qysh më në të më ka filani pasanik? Po s'ka vetëve kërkush kërë ka bëhet pasanik. E kjo dhe zë përshimë, merë një rast, ka dalë vrasës në gjikat. Edhe, dikush mundohet me mbrojt. Edhe i thot përshimë në gjikat si të kështu. Thot, nëse ti e shtim burë këta, kemi a shkatru jetën. Ka mundësi mrejna ki ban vetë vrasje, dhe ki ka fmit për jashtë. Kemi lanë fmit pa bukë. A nuk ka ma përparsore që na me liru, që ki ti ruje fmit, edhe ta pësuna për vetë vrasjes? A argument kjo dhe zë? Kjo i dhe ndikimi fëmijës. Jo, kata. Këtë dalbitejme ti. Ki njeri ka vra njeri. Tu nuk thua për shemull, ki ka fëmi për jashtë. U qakëm se ka fëmi për jashtë. Andat dhe zë kadija, në shurutet e kadijës, duhet nuk ka njeri që t'izdikohet. Duhet nuk ka njeri që t'izdikohet. Ka thamë për nga meri jonë alej salat dhe selam, adin se ka zhjelam në Bukhariu. Mos gjikoje gjikatësi, tu ka nervoz. Ku tu ka nervoz, tu tapëm hajtetës. Imam Shafiu ka thonë dhe çdo send që ka i ngjan asajna. Sigur për shembull, ka thonë sigur për shembull aty u bën nevoja. Gjikaci,
ka lëndën. Edhe on zor për me dal nevojë. Hajde vetë fal fal më shpejt, hajde. Jo ka ka shkoli roj vëllai. Ka dashë këtu jeta ambitje. A keni pa disa njerëz që vendosin, vendosin shpejt. Kjo vëllai ju ndodh plot me njerëzve. Kjo ndodh shembull më thjesht mësh me mot kur njëri hin dyqan. Prind janë zor. Edhe ai ka mbledh mia ke. Ky s'ka vakt thot paguaj hajde. Kur shkoi thot shka keni marrë për palidhje sene. Vëllai kjo kalon. Ama shpesh ai njëri merr vendime jetësore. Thotë pëlqeva valla filan çika tamam për mua ishte. Mos anë hoxho. S'kemë nu mirë valla. S'kemë nu mirë. Dush mi bë syt katër ku të bun. Kjo vëzën jetën e kësaj bote, tahiretit. Pikujt e marr fejen. Pikujt e marr tajetin. Pikujt e marr hadithin. Pikane pikujt e marr namazin. A cilit qëlloja? Jo vëzën. Andaj dietar çfarë kanë thënë? Nuk ban mundiku nga ajo që ka thut istidrarul atf. Hajdbe. Hajbe liroja. Shka këtu hajt liroja. Andaj dhe zër, ditën e kiametit kanë me ka njerëzit gjak. Si ju bandobi. Sepse një precisive të Allahu Gjelluha Sila dhe zër, ja, është rahmeti. E nuk është vajtimi. Allahu nuk kanë. E kemi përmend të emrat dhe cilësitë të Allahu. Zotin nuk kanë. Që me thonë, bol se na përshimë njëra njerëz. Përshimë na me pa një njerët të dënuën. Për nga meri jonë sallatë sallem, kër i ka zonë ropë të bedrit, ju kanë dhimët. Për nga, ata kanë mënu me vra. Kër i kanë zonë, edhe për mësëm i ka pa të hezë me zingjirë. Edhe kanë bëhë debatë, a mi liru, a mi vra. Omër Khattavi ka thonë, ja, Rasulallah, ha, ula, këto janë kokat kufrit, liroju për tëne. Për nga mësëm i ka thonë, Ebu Bekri, ti që ka pëthu? Ka thonë, ja, Rasulallah, Islami ala është të e morë vetën. Këto kanë kan parë, tja morë në parë, liroju. Për nga mësëm ka thonë, edhe unë si ti, Ebu Bekri. Kër i ka po disa njerëzi të ta, e për tëre kusha kanë, vëzër, u kanë dhëndri vetë. A më që parë, vëzër? Dhëndri Muhammed e Selam, Mijja i Pegam e Selam, Abasi. Kër i ka po, ju ka dhimë qëpë. Edhe ju ka thanë, një prej, robëve, kër i kanë zonë dhëndrin e vetë, Pegam e Selam ja ka quë një shenë të qikës vetë, një gjerdanë, që ta lirojnë. E sahabët kanë thanë, e murën veshë, Pegam e Selam, ju dhimë, liroje. Ama kjo dhe zërta Allahu nuk vlenë. Kjo në vlenë dhe përgjëmësëm. Ka një njëre ka shonë, përgjëmësëm. Allahu gjëve ka thonë, ku shonë ti o Muhammed, e ki ndorë me falë dhe me ekzekutu. Ka njëre të përgjëmësëm, e ka nëzazë, a po të ka shonë përgjëmësëm. A i ka thonë, po të baj bej pash familjen, lirom. Hec ka thonë, liroj. Kjo e ka liruë, ma të Allahu nuk liruë. Përgjëmësëm të rasti Aishës, e dini rastin Aishës, kër e kanë akuzu për levirlëk. Për njësëm, këtë muslimat dhe sinqerët i ka rre, kam gjikos. Sahabën, me urdhët për njësëm. Vesha i kryesori ka pështuve. Tash me ligje dunja, nështu, ki pështoj. Allah o ka zbita jetë, surën Nur. Ka thënë, welledhi te wella kibarahu. E a ishka e ka bo këtë punë të madhe. Unë e kam e denume. E te Allah o s'ka dhe zërë. Ajtë, apo kanë shuma? Jo, këtë dunja po, si t'ka i shumë, pështonë. Allah nuk ka emocione. Andaj dhe zërë e vërteta s'ka emocione. Andaj dojnë përshemë disa për djetarve. Argumentet janë kokforte. Snina argumenti. Të mërë thonë, ej, sot a e shtun, musum ko venon, banë të dil. Qish me e bot dil? Qish me ta bot dil? Mus për më përshtatët. Kini pa disa thotë, a më në shtini për Ramazani, ka dim një pak? Shëjtu minuti këtu na. Shtini dhe ma kaftofti. Se verët, 14 ninohet. Kjo nuk ka fe e hajgarë, kjo fe e sërëzitetit. Kjo dhe zërë njëra prej mënyra të manipulimit në argumentim. Gjithashtu dhe zërë prej mënyra të argumentimit të kabura, cila dhe zërë është të referuarit tek njërzit, të referuarit tek shumica, të referuarit tek elita. Për shemu dhe zërë, për shemu, argumenton njëri për një mesele. Edhe del kundështari dhe përdor këtë mënyrë të kabuar. Thot, ala, thot i ki këto mendima. Ok, njerëz sot i kanë lënë këto vjetra janë thotë. Apo, por shem sikur muslimani thotë, "Ju ala me namaz." Njerëzit hacën përpara thotë, "Ju ala tu fal." Dhe kjo është mënyrë e gabuar të argumentuarit. Apo sistemi demokratik. Për shembull, se dalin 51 krena, edhe dalin 49 krena. Edhe këto për shembull 49 thonë, për shembull, diçka që ka e vërtet. Këto një njerë kanë më shumë, çka thonë? Po, ama na kanë më shumë. Po ti më shpjegon ti budall më shumë. Edhe s'e shkënë më bona. Apo kjo është andaj çka te Zoti që legjëral një më tepër e kam unë. Çka më tepër? O ma aksalun nasi wala harasta bi mu'minin tadallahu tebaraka ve teala shumica e njerëzve edhe me dashmi pasun i ban musliman.
Anda për shembull plot për njerëz për shembull thonë, a ende me këtë teoria që i ka shkel zamania? Kush i ka shkel zamanin? Kjo është nëse thirrje tek shumica. Apo për shembull, e gjejmë për shembull një teori thotë shumica shkencëtarëve smenojnë çështu. Shumica shkencëtarëve smenojnë çështu. Kjo vëzër, tash për transparencë, kjo nuk vlen as te na musliman. Për shembull, na mëna muslimanëve përdorra shumica dietare apo? A përdorra shumica dietare apo ne argument kjo? Ama te hasmi, te kundërshtari, te armiku, shumica dietare. S'ka kur fare argument. Te na për shembull mjafton Ibn Taymija më kon. Mjafton Ebu Hanifja më kon. Mjafton Shafiia më kon. Ama te hasmi, s'ka kur fare argument. Këtë që to djetarës këtë thonë ti, unë nuk i konsideroj kur gjo. Andaj duhet më thirë të argumenti, jo të shumica dhe të pakica. Apo, andaj plët për njëzë dhe e përdorin këta. Thot, alati me këta, po abe thash, shumica njëzë nuk e kanë qëta. Andaj, apo kështu dhe zërë, ndodhë shpesh. Po shemi, ne themi, pa namaz nuk ka gjenet. Dhe na këtu nuk e kena shpiket teori pijepit. Pak ta thojnë anë, pak ti tut në njërzë. Nuk i tut me njërzë dhe zërë. Po pejgamberi sa ka thonë kështu. Mes njeriu dhe qafirllëkit të namazit. Mes njeriu dhe me hin xhenem o namazit. E vënë namazin si duhesh me pështue. Ai shka sfalë ka thonë sa ngjallet me faraonin. Ai faraoni nuk ka nis për Firdaus. O nis për xhenem. Çish ndodh vezë thirrja te shumica? Ça thot? E po thot, çish po thu ti ke shkupin xhenem. Edhe kjo nuk e ndron muhabetin apo. Don, a e kupton? Ose për shembull thon njerëz, a po o gjo, sikur do për shembull. Këtë mahalla e më tha e pa mor letrën për xhenem. E kanë marrë dhe si dush me psudi kam çtoje. Kto mendojnë se po u thirrë të shumica tani na duhet me a po masi këtë mahalla po hin kanë xhenem me çepën drojna. Dhe kështu vetëm janë drumë sebot. Hajt se masi po hin shumica. Jo. Duhet mi shikuar argumente vëllazë. Argumenti nuk e një. Valla, çish peçet çike rezultat? A e dini vëllazën korona? A kishte në korona, valla ki i ka 1 miliard, ta se rok. Ja, e rok, a njësa pasanik i ka dek. Apo kjo është i pushtetëshëm, e rok edhe ata. Vëzër, argumentet nuk njohin shumic dhe pakic. Njohin vetëm ato që ka është e vërtet. Dhe e fundi, vëzër, këse e vënua, por që ti përmledhëm dhe se nga kamete dhe një numër i madh i monirave të gabuar në argumentim. E fundi, vëzër, për sot, është argumentimi me shkop. Që do më dhënë argumentimi me shkop? Quhet hujjetul asa. Argumenti shkopit. Argumenti shkopit, që do më dhënë? Argumenti kërsnimit. Argumenti kërsnimit. Për shembull, një shembull thjesht. Për shembull, i thot një punëtor drejtorit vet. Thot, pse duhet me zbatu këtë regulore që ka e keni pru, kur thot këtë gabimo? Edhe drejtori a këthën kështu. Thot, ti ki me zbatue regulorën se ti s'ki qef me dalë pipune. A ka pru argumentu? Por qejmë, ti dhu diku që kjo anë gabim. Thot gabim ma, a ma thot ti sënri pa pare. Demek, une të maj vartë për pare. Apo por qejmë, kjo ju ndodhë vezër shumë prej, por qejmë, pushteteve diktatore. Por qejmë, i thot i burgosori, ati i cili e runë qeli, apo ati i cili ka morë pytje, apo pushtetarit, i thot, pse më ke burgos pa faj? Apo thot, kjo nuk ka gabim përshka unë jam burgos. Apo i thot tri për jasht. I thot tri për jasht, për shembo. I thot për shtetarit, kjo gabim. Gabim e kiti. E qish jak thenaj, kur shka argument, thot, kjo nuk ka gabim se ti zdo me imburg. Apo, thot, kjo nuk ka gabim se ti zdo me imburg. Pra, ti apo do me mqit mund gabim, si dush me mzirë mund gabim, ti e ki venin te burgu. Apo kjo argument dhe zë? Kjo nuk është argument. Kjo referu te argumenti i shpatës. A kjo nuk është argument? Kjo nuk është argument. Apo për shembull një shembull. Për shembull kjo na ndodh vetë shpesh në familje. Prindi i thot e vladit vet. Për shembull janë të diskutuar ku mu regjistruan shkollë. Apo janë të regjistrua, për shembull, a janë të dashur me diskutuar me kanë mu martue. Apo me blej diçka. Çfarë do kohë? Edhe i thot, për shembull prindi e vladit vet. Thotë shira ti je i lirë me vepru çka dush. Thotë ama nëse nuk e zgjedh se ta, ti s'je djalë. A e kuptu manipulimin? Po që e më thotë, ti e i lirë me zhjetë shka dush. Ama po e zhjetë ajen, ti sjetja li jenë. Pra unë shami lirë. Se ti ma vënove, po e zhjetë që ta, e mërë që ta. E i liria që ta më thonë, cilë ndu zhjetë. Që kjo e liria?
Edhe zër, kjo çfarë është? Kjo është referim të autoriteti i forcës. Pra thotë ti smunësh. Por shembull, zakonisht fukarave ja u bëjnë këta. Kër janë punë, shembull, kër e gjenë dikan, a i thotë për shembull, e thotë kjo gabima, shembull i drejtohet drejtorisë. Thotë kjo rregullon gabim. Kjo e dëmton firmën. Kjo e dëmton punën. Kjo e dëmton për shembull këta prej pikave. Thotë ti sigurisht s'ki qef me dalë për punë. Apo? Domo kjo argumenti jon se ti e gabim ose ti s'do me dal, s'do me dal prej pune. Dhe këta vëllezër zërmunësh me e pordonu shumë prej gjërave. Për shembull zakonisht e pordorin njerëzit, thotë çish thotë ti shtet filan shteti gabim e ka me këta të ekonomi, me këta të ushtri, kjo nuk shon këto vëllezër. Andaj romakët thonin dhe bizantët dhe persianët pejgamber për arabëve. Çto thonë? Pejgamber për arabëve? Demek arabët shërptorët tanë që neve në bojnë hizmet, për tëne ka dalë një pengamber, na mi ndjek, me ndjek ata, po, për arabëve. Allahu Gjelluala ka po, pengamberi matë madhë të njërzimit, arabë. Arabë, Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe zërë këtu nuk ka, për që më një dhëtë, a ki po zakonit kërë thonë njërzit, thotë po pse nuk e ka që u për shqiptarëve një pengamber. Dhe se ki dhe mek, na populli lashtë 7.000 vjetë. Apo po shenjë thot pse thot më paskon pejgamber do të më shkoj në Amerikë. Allahu e ka zgjedh. Allahu thot në Kur'an, Allahu yastafi. Allahu zgjedh e bën Mustafa. Ka ndoje pe njerëzve. Andaj e ka zgjedh prej arabëve se ka qenë më i pastër ti sallallahu alaihi wasallam. Andaj thirrja te Kuveti nuk është argument. Për këtë arsye vëllezër, Allahu xhelel xhelalu në asnjë sure nuk e ka nis me emrin e Kuvetit. Allahu Jellalu ala është kuvet i pa diskutushëm. Asë një surë në Kur'an nuk e kije Bismillahil Qawiyyil Jabbar, me emrin e më të fuqishmit i cili e ka goditjen e fort. Cëla surë dhe zërë? Fillon në Kur'an me goditje. Allahu Jellalu, me gjithë se ka mujë qështu Bismillahil Rahmani Rahim, me emrin Allahut Rahmani Rahim. Se kena me kalzu argumente, fakte. Femen shaa fel ju'min, amen shaa fel jekfur, kush doje let besoje, kush doje let mohoje. Dhe zë kjo është nga se kua na kam barue, e lusme Allahun të bare kjo vëtjala, që Zotë i Angele Gjera në mundësan që ti mësojmë mënyrat të argumentimi të sakta, e lusme Allahun të bare kjo vëtjala, që Allahu Gjele Gjelalu në ndryqon me librin e tina, në ndryqon me sunetin e pengamberit, sallallahu aleyhi sallem, e lusme Allahun të bare kjo vëtjala, që Zotë i Angele Gjelalu, ati ku ja kemi qëlluar, Allahut në shpërblen, kudi që kemi gabuar, ka qenë për e meje dhe për shetanit, e lusme Allahun të bare kjo vëtjala, që Zotë i Angele Gjelalu, musliman, kudi që në Allah të ndihman, fukara, skandor, nëvojtar, bënjak, jetima të veja, zhjithë Allahu të bare kjo vëtjala, që jep nga rahmeti vet, e kulu qawli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, fa astaghfiruhu, inna هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين